Përshëndetje miqtë e emisionit Startup dhe mirë se po takuemi bashkë. Sonte këtë emision do ta nisim me atë se çfarë është identiteti digital dhe nënshkrimi digital, te cilat tashmë po ofrohen në vendin tonë nga ndërmarrësi i njëjtë i cili ka themeluar edhe platformën e Kosova. Ky është Gazmend Selmani, themelues i kompanisë PBS Group. Ne kemi realizuar një intervistë me Gazmendin dhe do t'u sjellim fillimisht këtë të shohim gjithë detajet rreth punës që bën ai. Në atë kohë, mosha nuk ka qenë favorizuese, ka qenë mosha relativisht e re që nuk ka qenë letë për palë të treta me i besu zgjidhjeve komplekse të cilat i kemi sill. Në atë kohë, shto kësaj që koha nuk ka qenë koha më e përshtatshme për inovacione. Në atë kohë, kër kemi fillu në biznisin, nevojat e shoqërisë kosovare kanë qenë krejtësisht bazike. Edhe me ofru dikujt zgjidhje teknologjike, zgjidhje komplekse teknologjike, ato avancime teknologjike ka qenë në situatë jo shumë e lehtë dhe jo shumë e favorshme. Shto kësaj edhe kapitalin nuk është që kemi pas të mjaftueshëm për realizimin e objektivave tona. Kështu që koha e tashme në raport me kohën e atëhershme është shumë afavorizuese në shumë dimensione. Veçanërisht shoqënia është përgatitur për konsumin e inovacioneve, konsumin e zgjidhjeve teknologjike, gjë që në të kaluar nuk është që ka qenë aq e gatshme shoqënia për këtë zgjidhje. Kështu që s'ka qenë lehtë, por megjithatë kur ka përkushtim, kur ka punë profesionale, arrihet. Arrihet. Ju e that realisht që ka qenë vështirë të flitet për inovacion, por besoj që ajo periudhë ka qenë përgjithsisht e vështirë të bëhet biznes në vendin tonë. Po, mundësi të bërjes biznes vazhdimisht avancohen dhe janë avancuar në Kosovë. Cilin do dimenzion që prejkim, qoftë qasën e financët, qoftë zbatushmërin ligjore, qoftë anën e konsumit, qoftë e kuadrët profesionale, është një situatë tjetër tash në raport me kohën kërë kemi fillu në biznisin. Me gjitha të, si që thash, kërë ka një punë konsistente, profesionale, kërë ka një dashni për punën që e bënë, i te i kalen gjitha të barjera. Sepse pa barjera nuk ka me pasas një situatë, ato veç ndrojnë. Ndrojnë, avancohën, bëhen ma të dendrëna dhe ma të zërshme, me kohën varsish për nivellit sa ngritet biznesi, po pa të zbotë. Kështë në atë kohë kanë qenë barjera tjera, ta shenë disa barjera tjera, por ato egzistojnë për të zgjidhë. A mund të dim konkretisht qëfar ofronin kuadrët biznesit tuaj? Na jemi në 4 industri të ndryshme, edhe në 4 shtetet të ndryshme. Industria parsore jona, të pak të ndire të 4-5 vjetë prej tani, ka qenë teknologjia informative, zgjidhje teknologjisë informative, zgjidhje softverike, platformat softverike të ndryshme për automatizim edhe optimizim të procesëve të punës. Pastaj financat në vitin 2021, 2020, IBAS, institucioni financiar, është licencuar nga Banka Qendrore për ofrimin e pagesave digjitale, transferëve, kredive për pagesa, e tashën në vetë edhe për investitor, për këshilltar të investimeve në instrumente financiare, si aksione, obligacione, letra tregtare. Pastaj në edukim jemi tashë 5 vjetë, kemi një shkollë profesionale të akreditume nga autoriteti AKK-ja, që operon në kuadrët e Ministrisë Arsimit, dhe licencuar prej Ministrisë Arsimit, edhe në industrinë e patentshmërive. Tani në secila prej njësive tona të biznesit, është ndërlidhur ose e varur në teknologji, kështu që në cilën do industri jemi të mbështjelur me zgjidhje teknologjike edhe me inovacione që i sjellim. Katrat e ndryshme, po i lidh një segment, teknologjia. Kur nalemi të kjo, a është ndër të para të këti lojnë Kosovë biznesi juaj që e keni themelu pas viti 2000? Mendoj që gjithësësi është ndër të para. Nuk jem shumë i sigurt nëse është e para, po gjithësësi ndër të parat është kompania jonë që ka filluar ofrimin në zgjidhje teknologjike. Në atë kohë, pjesa më e madhe e ofertave ka qenë ndërtuar në pajisje të hardwareit, në infrastrukturë të hardwareike,
Ndërsa në vitet 2005-2006 tutje ka fillu zhvillimi i softwareit me qenë kërkes. Kështu që në të dy dimensionet, edhe në hardware, edhe në software, jemi ndër kompanit e para në Kosovë. Identiteti digital, në nënshkrimi digital, duke tjetë diçka ma unike për një biznes të tilë që punon në këtë aspekt. Sa janë të përdorshme këto tekne, si filluat me këtë? Real Trust, ose Art Trust, që shëtë trasë, e është një kompanija jona me bazë në Sloveni. Është e akreditu me atje që të ofrojë shërbimet e identitetit digital, në nënshkrimit elektronik, vulës elektronike në gjithë zonën ekonomike evropiane. Në fund të vitit kaluar kemi marrë edhe njohjen dhe pranimin nga Ministria e Ekonomisë në kuadër të Qeverisë së Kosovës. Kështu që ky biznes, si një ndër bizneset tona, ofron identitetin digital dhe nënshkrimin elektronik edhe në Kosovë, konform legjislacionit në fuqi, i cili është, kujtoj, prej janarit të vitit 2021, që në përmjet neni 32 të ligjit për shërbimet e besushme, nënshkrimin elektronik e bën ekuivalent me nënshkrimin fizik. Kështu që prej asaj kohe dhe me teknologjin që kemi sill, e kemi ndërtu në Kosovë, e kemi plasu për mes Slovenisë, për shkak të barierave të subjektivitetit të shtetit Kosovës, për të qenë pjesë e bashkimit Europian, gjdo klient, gjdo përdorus e teknologjisë tonë nënshkruan në formë elektronike me ekuivalencë të formës fizike të nënshkrimit të dokumenteve, të kontratave, të çfarë do interakcioni në botën elektronike. A është e vështirë? Nuk është e lehtë. Kërkon punë, shoqënia jonë zakonisht, edhe sikur shoqësi të tjera, kërkon edhe një periudhë të edukimit, të shtytjes, të krijimit të modeleve nxitëse për konsumin e produkteve dhe zgjidhjeve teknologjike dhe zgjidhjeve nështë pak ma komplekse në fillim, po shumë ma dobiprurëse në kozë gjatje. Po qytetare tanë, a mund të përdorin, kush mund të përdorë këtë ashtë, thjesht për biznesin, apo mund të përdorë edhe cili do qytetare, cili ishtë prej gatishme? Po, është për të dy grupet e shëshërore, edhe për biznesin, për personat juridik, edhe për personat fizik. Kështu që nuk ka limitime, përveç dhëtë me pas të njëftimit, dhe para kusht për me kriju identitetin digital, është posedimi i letër njëftimit, përmes të cilët krijohet identitetin digital, pas verifikime të nevojshme që i bëjmë konform legislacionit në fuqi, konform regulores e bashkimit Europian, edhe mandej përdorimin e ka pa kone problem, pra sa pala tjetër e pranon si teknologji në nënshkrimin elektronik. Sepse duhet të dy palët me pas në nënshkrimin elektronik. Dje në nënshkrytëm kontratën me Bankën Kombëtare Tregtare në Kosovë për aplikimin në nënshkrimit elektronik në nivel të bankës, se një ndër institucionet e para që fillon implementimin e nënshkrimit elektronik, besoj edhe në nivel të Ballkanit Perëndimor. Gazman, nëse flasim në aspektin ligjor, sa është rregulluar këto shërbime digjitale që ofroni ju në aspektin ligjor vendin tonë? Shërbimet digjitale vetvetiu nuk janë të rregulluar, nuk rregullohen kërkon në botë, por industria në të cilën aplikon ato shërbime teknologjike, për shembull, ose teknologji, platforma teknologjike rregullohen. Për shembull, industria financiare ka rregullativat e veta, ka autoritetin rregullator mbikëqyrës që është Banka Qendrore e Kosovës këtë rast, në nënshkrimi elektronik e ka rregullator të vetë në Bashkimin Evropian, tash së fundi edhe në Kosovë përmes Ministrisë së Ekonomisë, në kuadrin e Qeverisë së Kosovës. E këto janë të rregulluara dhe për këto na kemi dokumentacionin edhe aprovimet, autorizimet e nevojshme për ofrimin e shërbimeve tona. Po, nëse mendojmë që aq shumë ka rëndësi ky sektor, apo investohet, a ka prioritete në nivel shteti për të zhvilluar më shumë këtë sektor, se sa që është aktualisht? Çfarë do investime qofshin ato, ka nevoj me u shumë fishu, ka nevoj me u rrit, edhe ka nevoj mas me pas në një limite, mas në ko e as në për masa tjera, sepse mundësia vetëme për me zhvillu, jo vesh këtë sektor, po cilin da është në përmjet investimeve, e në përmjet konsumit të atyre investimeve. Kështu që ka investime, me gjitha të nevoja për investime matë nga është e vazhdushme, edhe shpresojmë që vendi marës do të kene konsiderat këtë punë dhe do të investojnë.
A ka kuadra për ju në punën që bëni këtu, për t'ju ndihmuar në kompaninë tuaj? Ka kuadra të këtyre profileve? Si çdo profil i ri, në fillimet e veta, absorbimin e kuadrove e bërë matë malë sa që ka, se sa tregu i punës e përban. Në Kosovë ka qenë kje periud kërë kemi pas limitimet e kuadrove. Një prej arsive që na kemi investu në institutin ose institucionin akademik, ka qenë mungesa e kuadrove, për mes të cilit kemi prodhu kuadra dhe kemi tash të punësume me investimin që kemi bërë në ato kuadre. Kemi themelu 5 startup kompani, 5 kompani të reja, të cilat një prej tyre operon në Sloveni, një prej tyre operon në Amerikë, një prej tyre operon në Londër, edhe tjera të operojnë në Kosovë. Kështu që ka kuadra tash, para 2-3 vjetëve ka pas munges, në atë kohë kemi kriju kuadra vetë, me ato kuadre që kemi kriju, kemi hapë startup kompanine për vendet të ndryshme të bonës. Ju ta shekene edhe akademin, apo vazhdojnë të po, kemi, apsonit për gadisti kuadro për drejnë për kemi, të cilësisht? Kemi vitin e pare, kemi vitin e dytë, vitin dytë tash diplomon, besel 2-3 muaj, mande e kanë mundësin me zhjedhë për me bërë studimit bachelor, ose vitin e tretë në Angli ose në kolegjit të Universitetit në Kosovë. Emri vjen për inicialeve Innovative Banking and Attractive Solutions. Kërë kemi themelu këto, kemi pas për qëllim me ofru shërbime inovative dhe zgjidhje atraktive. I basë është një success story në veti, para 2 vjetëve është ndërësu në, si pas metodës discounted cash flow, është ndërësu 25 milion euro. Për një periudhë jashtëzakonisht të shkurt, vitin 2023 po e mbyll me 59% rritje në raport me vitin 2022, po cilësohet gjërësisht si një prej institucioneve më inovative dhe më të sukseshme në Ballkanin Perëndimor, edhe jemi shumë krenar që prej industrisë e teknologjisë kemi kalu në industri financiare dhe kemi mbrim me kriju një produkt edhe një institucion inovativ që merë epitete të tila, edhe jo veç njëherë, disa herë, edhe që ka vlerësime të tila, edhe jo veç njëherë, për disa herë, edhe që ka ngritje prej vitet në vit me ngritje dyshifrore në përqindje. Gazvend, kur ju dëgjoj që flisni për këto të arritura në se cilin biznes që e keni edhe natyrave të ndryshme, a do thot kjo që paraprakisht e ulumtoni tregun, e krijoni një lloj sigurie për të marrë një iniciativë, për të hapur një biznes të kësaj natyre në vendin tuaj? Metodika e vendimarrjes për futje në industri të ndryshme ose në biznese të ndryshme, brenda qoftë në industrie, është e ndryshme, bëhet edhe me holimtim të tregut, me holimtim të nevojave të tregut, pritjeve, zhvillimeve globale, pak me intuit, që jo rallë herë ditë me qenë shkaktarë kryesor i rrezikut, por mas një periudën 20 vjeçare në ndërmarrësi, dhe shkash me elit. Edhe hulumtimi tregut edhe menagjimi i investimeve edhe ndërmarsie edhe rekrutimi stafet e motivimit të në delegimi dhe tyrave, kontrole, avancimi, një zingjir aktiviteter që duhet me umarë në një organizatë për të abatët e sukseshme. Jemi të vazhdojmë e boj, kemi shumë kolegë, natyrisht në smëjmë më rritë gjitha, mirë po një pjesë të madhe të punëve dhe të mbikëqyrjes i realizojnë kolegët e mi, si një ndër to edhe Sabina që sa po kalejë. Gazman, platforma e Kosova ndër platforma që kur o përmend në fillim për një platformë të tillë, është dukur diçka e pamundur të bëhet për vendin tonë, flas në aspektin e gjithë atyre shërbimeve, një gamë të madhe shërbimeve që ofron. Por është faljush, ju e keni bërë këtë platformë. Mund të na tregoni pak më në detaje, si arritet sa ju mori kohë të zhvilloni këtë? Na kemi pas fatin edhe privilegjin pas një procedurë konkurruese të prokurimit me nëshu kontratën për zhvillimin dhe implementimin e platformës e Kosova, në cilën njën të koncentruar me një numër i madh shërbime dhe punojmë vazhdimisht në zgjerimin e tyre. A ka qenë lehtë? Nuk ka qenë lehtë, sepse ka qenë faza e parë transformimit të shërbimeve publike prej aty në formatin tradicional në formatin elektronik. Megjithatë, fal ekipeve që i kemi, nivelit profesional të tyre edhe mbi të gjitha fal edhe investimet, edhe për kushtimit të autoritetit kontraktues që është Qeveria e Kosovës, pronari i Kosovës është Qeveria e Kosovës, ne jemi në cilësi të kontraktorit.
Kjo ka ndodhur, është bërë mundshme edhe qytetarët e Kosovës sa kësojnë qindra shërbime elektronike. Që si që thash, vazhdimisht po punojmë në zgjerimin e tyre dhe po besojmë që së shpejti duhet të shtohen, ose do të shtohen edhe dikon rrath 200 shërbime të reja. Edhe 200 shërbime në kuadrë platformës. Në kuadrë të platformës. A muj me ditë cilat do t'jan ato? Ato jenë në kuadrë të, ato shërbime në Kosovë janë të grupume vashtë për organizimin shoqënor. Për shembull, shërbimet për shkollimin, shërbimet për punën, shërbimet për pensionin, shërbimet shëndetësore, etj. Etj. Tash sado shërbimet që shtohen atje grupohen në modulin për kacknej. Do të ketë për shërbime shëndetësore, do të ketë për skemat pensionale, do të ketë për aplikime të ndryshme, për instrumenta, për krahas zhvillimor të shoqënisë, të cilat lisen, të cilave edhe nuk e di aktualisht, po edhe rezervohemi para se ti plasoj pronarit të re. Vitin e kaluar, kur ka qenë aplikimi qytetarëve për tekste shkollore, kanë hasnë probleme. Ra platforma, s'po barjetë, kishte shumë komente rreth kësaj. Mendoj që është mirë me përmend që krejt atë punë kemi bërë pa pagesë. Edhe krejt atë punë kemi bërë në limitet e fundit kohore. Edhe kemi bërë me shumë dashni për me ndihmu krejt aktorëve mbi të gjitha edhe nxënësve. Mendoj që është korrekte ta përmendim që e-Kosova si platformë nuk bjen, sikurse sistemet fundore të munden me përballu fluksin e kërkesave dhe nevojave që i kanë e-Kosova. Nëse aplikojnë 100.000 përdorues në të njëjtën kohë, se brenda një periudhe të shkurtë kohore, për libra, edhe na i marrim ata 100.000 aplikues, kemi interakcion me sisteme të ndryshme, e ato nuk na kthejnë përgjigje në kohën e duhur, e vetëm mënyrë me të tregu njerëzve që kemi mbi ngarkesë është me i njoftu që sistemet fundore nuk po mundën me na përcjell. Sepse e-Kosova është ndërvarën prej sistemeve fundore që i thrasin, shpesh herë edhe me institucione financiare, shpesh herë edhe me institucione të cilat nuk kanë kontrata në fuqi në mirëmbajtjen dhe përballimin në mirëmbajtjen aty në projekteve ose aty në kontrata edhe përballimin e fluksit që e-Kosova i sjell. Kështu që kur ndodh kjo përplasje, dikon shpërthen. Edhe na mundohemi me i udhëzu saktësisht që kush e arsyet që nuk mujmë edhe në shërbimin tani edhe kur mujmë edhe në shërbimin. Me gjitha të, kemi punu në vikende, kemi punu në natën, në rastin e shpëndarjes e librave, edhe kemi bu një zgjidhje që kërkesat mës me i qunë në sistemet fundore, po me i majtë somehow në disi në ajer, dere sa të kanë mundësi sistemet fundore me i përballu kërkesat dhe fluksive të në që kemi përcjellë. Çka po punoni aktualisht? Janë mbi 20 projekte në implementimi SIPR në kohë paralele. Çka jemi të përnu më ndarisht, jemi të provu me ndihmu sektorit të gastronomisë me një zgjidhje për menaxhim të porosive. Jemi duke avancuar një platformë për integrimin e kartave të lojalitetit edhe të referimit të bizneseve. Jemi të punu për institucionet të ndryshme publike për e-inspektimin, një platformë për inspektimin për inspektor. Jemi të punu në një platformë për shkollë virtuale, për edukim virtual. Është një listë shumë e gjatë. Jemi gjithsesi. Na si PBC, gjithmonë kemi një palë, gjithmonë kemi një palë që e kërkon një produkt. Ato mund t'jenë palë të jashtme për cilat kemi kontraktor, po mund t'jenë palë edhe unë shpesh herë dalë me një produkt, me një kërkesë për ekipin e zhvillimit dhe implementimit, me zhvillu një platformë ose më vonë me shëndru një startup kompanie dhe me bënë në vargu në bizneseve të PBC grupit. Kur flasim për zhvillimin teknologjik që ka arrit Kosova, ju jeni njohë si mirë i kësaj fushë, a mund t'jemi të kënaqur në krahasim me vendet e rajonit? Në sektorin publik kemi qenë njerëz zakonisht mirë deri para disa vjetëve, para pak viteve. Para pak viteve Shqipëria ka investuar jashtë zakonisht shumë në sektorin publik e disa gjëra në sektorin publik, kështu që padyshim primatin e kanë Shqipëria. Përndryshe në raport me vendet tjera të rajonit, edhe në sektorin publik, Kosova qëndron jashtë zakonisht mirë, ndërsa në sektorin privat,
Kosova është një historie e suksesit me shumë prej kompanive fillestare ose startup që i ka bu bile këtu do doja me përmend Gjirafën, është një prej storive të suksesit. Shqepeaj, Kutia, kompania Kutia i ka disa produkte të jashtëzakonshme. Dataforex është një kompani tjetër për analizimin e shënimeve, dhanave të ndryshme. Që mos të metem borç edhe shumë kompanive tjera që kanë prodhu produkte super inovative edhe kanë gëzu respekt edhe konsum edhe në shtete, në vende tjera jashtë Kosovës. Kështu që në kontekstin e start-upeve dhe nismave të reja ekonomike, Kosova që ndërën njërë zakonisht një, ka shumë mundësi me ndihmu Kosovës duke e financu në përmjet instrumenteve të ndryshme edhe ligjor, për shambull, ligji për sponsorizimin e aktiviteteve sportive, kulturore, që është që e mundësën biznese dhe prej tatimit në fitim e da një pjesë për me investu në ato aktivitete. Lehtësisht kishë me u përfshi edhe start-upe, për shambull, me 20-30% të tatimin të fitim, me investu në start-upe, edhe dhe të kështë të ndikim të jashtëzakonshëm në zhvillimin e klimës të kompanive të reja, në krimin e vendeve të punës, në krimin e produkteve me probabilitet të lartë për me qenë unicorns në një të armë të afërt me origjin për i Kosovës. Që edhe menaxheri i projektit të platformës e Kosova, i cili është kujdestar i të mirave edhe i problemeve kur ato ndodhin, po siç e thash, kryesisht mirat i ka i Kosova. Ekipit tonë po ndodhin për shkak të sisteme fundore që s'mund me përballu fluksin e kërkesave që popullata e qënë përmes platformës e Kosova. Me gjithë atë është bërë një punë shumë e mirë. Lejonit ju falenderoj, sepse na e keni lecu te i mase në ofrimin e shërbimeve që marim përmes kësaj platforme. Gazmenda, mund të vazhdojmë edhe një piesë, jam kuriozit të di nga këndvështrimi juaj. Që shih një ambientin e të bërit biznes për gjithësisht në Kosovë përveç sektorit të teknologjisë? Brenda të sektorit të teknologjisë apo në përgjithësisht? Ekonomia konsumuese është e koncentruar në Kosovë, që është një sinjal jo i mirë, dhe duhet me pas ekonomi investive. Deri në vitet e fundit ka pas investime të mëdha në sektorin e ndërtimit, mirë po në bazë të statistikave që i kemi, vitin 2023 ka pas ramje të blerjeve të pronave, banesave, shtëpive dhe këtyne. Kështu që mendoj që duhet shumë shpejt me e transformu ekonominë konsumuese në ekonomi investive për me i arrit ato ciklet ekonomike, ekuilibrat e ri ekonomik edhe multiplikatorin e ekonomi në mënyrë që me pas një mirëqenje gjithse cili ma shumë, ma të mirë, edhe ata që punojnë, ata si punuar, edhe ata që janë pëndënës, edhe ata që janë konsumator. Kështu që Kosova menaj që është në limitet e saj kohore për transformimin nga ose për krijimin e ekuilibrit të rinë ndërmjet ekonomisë konsumuese në ekonomi të investimeve. Ne kemi një numër të madh të rinëve dhe të rejave në nivel vendi, që janë të gatshëm për tregun e punës, por që realisht, kur në diskutimet të ndryshme duket sikur thonë jemi të papërgatitur në aspektin financiar për të hapur një startup biznes ose për të filluar një vetë punësim. Jo, në kohën tuaj kur e hapet biznesin, ju kujtohet sa para investuat? 6.000 euro kujtoj, huaj kemi marrë të dy personat të ndryshëm, edhe me 6.000 euro kemi fillu në atë kohë, mas një kohë kemi marrë një overdraft në një prej bankave, komerciale këtë në Kosovë, dhe jemi mbulu me to. Ka pak kemi punu, ose kemi pas pritje dhe mirëkuptim prej furnitorve, edhe kemi menagju keshin në atë mënyrë që të njëtën kohë kemi majtë biznesin stabil, por edhe kemi zhvillu, pavarësisht që dinamika s'ka qenë si pas vlerësimeve tona, mirë po, sot shihet që zhvillimi i biznesit ka qenë një dinamik të knaqshme në raport me rrethana ku kemi operu. Tash, që shë përmenë edhe më herët,
ka shumë mundësi edhe i rekomandojmë dhe i trasim institucionit përgjegjëse që t'ju mundësojnë biznese prej tatimit në fitim një pjesë të tyre. Sa dhe vogël qoftë ajo, më dhon mundësinë me investu në startup kompani. A mundet sot një njeri me hap një biznes me 2500 euro? Si janë rrethana? Varet çfarë biznesi, megjithatë 2500 euro janë është një shumë relativisht e vogël, po ka biznese që mundet me u hap online me krejt pak pare, është dropshipping që është një terminologji që njihet, ose në tregti, sidomos në tregti, mundet me hap një biznes online. Për çka pastaj edhe i bas vjen si shtyllë për pagesa, ku ju mundëson pranimin e pagesa prej platformave të ndryshme globale. Kështu që njëri ose njëri mundet me ble produkte të ndryshme dikun, edhe me shit në një vend krejt jashtë Kosovës, edhe blerjen edhe shitjen mund me realizuar në jashtë Kosovës me krejt pak pare. Në këto kushte dhe rrethanat në të cilat jemi, cila do të ishte këshilla që një 20 vjeçar do duhet t'ia japte vetes? Me lexu shumë, jashtëzakonisht shumë, me zhvillu mendimin kritik, me qenë proaktiv, edhe me qenë konsistent në qëllimet e tyre profesionale. Nuk ka rrihet kur gjë shpejt, kështu duhet me pas konsistencë për me imbri qëllimet profesionale, qoftë për kualifikim profesional, qoftë për përvojën, qoftë për vendin e punës, sepse kërkosh që gjithë thash, nuk i ka të gatshme. Edhe yllin që sa për e pamë, nuk e ka pas gatshme, përkundër që ka pas një familje doktorësh, gjithçka në këtë karrierë, në karrierën e tij ka nis prej fillimit edhe ka mbrimë që një ndër inxhinierët më të mirë që e ka Evropa e Vlindore. Nëse do t'u jepej të mundësia juve personalisht të mbani një fjalim para 30.000 të rinjeve si një ndërmarrës i suksesshëm i Republikës Kosovës, cili do t'ishte mesazhi juaj për ta? Paka shumë ato që thash, me lexu, me i njoftë gjanat, me i përbrëndësu mirëfili, komponentet në të cilat varët pikësionimi të re. Me qenë proaktiv, me pas qasi kritike, me qenë konsistent. Mas me unalë, as ditën, as natën, dhe sa të mrinë qëllimin që e kanë. Që që thashtë, qoftë për kualifikim profesional, qoftë për ndë një iniciativë të ndërmarsisë. Punë shumë, ledzim shumë, vetë mohim, edhe gjithsesi që mrinë. Sigurisht që është një lloj klisheje, por suksesi është rezultat i atyre veprimeve paraprake që jemi bërë. Nëse gjithçka bëhet mirë ose mjaftueshëm mirë, si pararendse e suksesit, suksesi gjithsesi që kam qenë i madh. Mesazhi që ja kishe lënë fëmijëve tuaj. Kur gjë tjetër para shkollës, para edukimit, para leximit. Ajo e para natyrisht kuptohet shëndeti edhe mirëqenja në rrethin ku ata jetojnë, mirëqenja në kuptimin e raportet shëndosha me prind, me familjar të tjerë, me shoqnin, me koleg, raporti shëndosh, lexim, përbrendësim e rrethanave me të cilët ata kanë më përballë. Çfarë do të thotë profesioni, me qenë më të mirë aty, por kur s'kanë më mujt me qenë më të mirë aty, pa e njoft mirë materien, edhe pa qenë konsistent në arritjen e qëllimeve që i kanë.